4 janariu parashikua si data përfundimtare e shpalljes së fituesve të Ankandit për shpërndarjen e druve në bashkinë Shkodër, por akoma nuk ka të përzgjedhur nga ky konkurrim. Vonesat e paraqitura në këtë proces justifikohen me kompetencat e deleguara nga Ministria e Mjedisit, që u lejon bashkive që nga fillimi i këtij viti të kenë përgjegjësi të plotë në këtë proces. Gjatë një bisede telefonike, nënkryetari i bashkisë Shkodër Arben Xhuraj shpjegoi se të drejtat që ka patur bashkia gjatë vitit 2016 për furnizimin me dru plotësonin vetëm 5-7% të nevojave të qytetarve. Ndërkohë nga 1 janari bashkit kanë përgjegjësi të plota, çka do të thotë se lind nevoja për ngritjen e një ndërmarrjeje të mirëfillt për menaxhimin, prerjen e pyjeve dhe shpërndarjen e druve në popullat. Sipas Xhurajt, pas shpalljes së fituesve për furnizimin gjatë kësaj periudhe, do të fillojnë procedurat për krijimin e strukturave të nevojshme të menaxhimit. Puna për ngritjen e një ndërmarrjeje do të nisë pas ulzimit që ministria do t'u dërgojë të gjitha bashkive. Shefi i policisë pyjore Mark Ndoh nga ana tjetër ka deklaruar më parë se vonesat procedurale të shfaqura nga bashkia kanë ndikuar në rritjen e çmimit të lëndës drusore. Kjo është neglizhuar në vije nga pushteti lokal për problemin e dhënës së parcela për shfrytëzim për lëndë drusore, sa do ishte më zbutën çmimi. Janë problemet e bashkisë, këto i din problemet, detyrat, gjanat, te këto te kjo pjesë nuk futen në inspektorat. Mjaft qytetar shprehen gjithashtu se kanë hasur vështirësi në blerjen e lëndës drusore, por edhe çmimi sipas tyre është rritur së tepërmi. Të lartë është, po të çfarë më bëj, për nevojë është nevojë, duhet një bosë të bënd, po dërum sërrihet. Po janë alës kanë shpërdar gjanë herë. Bashkia s'ka shpërdar gjanë hala. Tash rrugët janë zonën tonë, ishë dash ish në shtator. Me fillu me shpërda. Është vështirë nga ana lekut se janë dy fishu me këta pensionin edhe rrobë. Shtu e mendoj unë. Mungesa e furnizimit me druzjarin nga ana e bashkisë ka rritur gjithashtu edhe rastet e prerjeve të paligjshme të pyjeve, duke thyer kështu moratoriumin. Ata që dëmtohen më tepër nga kjo situatë krijuar janë qytetarët e Shkodrës, të cilët si pasojë e përdorimit të lëndës drusore nga mali i zi, detyrohen të paguajnë një çmim të lartë, që arrin deri në 6500 lekë për metër kub.